Obori i muzeumi të Osuku ka Shkodër ka qënë skena radhës së manifestimit artistik Shkodra Jazz Festival. Kanë interpretuar instrumentistët të që dikur kishte përgatitur në Itali, veti ndjeri Rocky Akaj, të cilit i kushtohet edhe ky manifestim. Shkodra Jazz Festival prezentohet si një realitet unik, artistik, si një ngjarje kulturore që sjell në qytetin e Shkodrës, tingujt më të veçantë të artistave më të njohur kombëtar dhe ndërkombëtar që luajnë muzikë jazz dhe jo vetëm. Florian Jakaj, drejtuesi artistik i Jazz Festival, thotë se është bërë kujdes në hartimin e programit që të jetë sa më larmishëm, duke reflektuar kështu shijet e ardhshësve shkodranë. Programi është pak i veçantë sepse fillon nga muzika popullore shkodrane, luajtur në një qelës modern, pastaj do vijojë me muzikën e filmit shqiptar dhe atit huaj. Këta që loshin sot në Shkodër kanë bërë një rrugtim përgatitjes bashku në Itali edhe nëpërmjet bursës së studimit që u dhanë në Shkodrën e Salucës ku Rocky Akaj e drejtonte. Ata patën mundësinë të bashkëpunojnë dhe të losin me muzikantë më të mëdhenj nëpër botë. Koncerti ka vijuar deri në orët e vona duke dhuruar për të pranishmit emocione me talentin e tyre të spikatur. Aktivitetet e Shkodra Jazz Festival do të vazhdojnë deri me datën 1 shtator.